Oj baby. Oj, baby. Te gusta, te gusta TikTok? Amore, amore, Oh, escucha. 10, 10 Ah. milo. Amore, amore, escucha. 10, Oj. qifë internetin, 10 milo points, 10. Poj, no internet, amore. Po t'ja bëjmë nenin e por mos shkryta qisë, unë do të ma shparthej e karin. Fa. Amore, 10 milo points, 10 milo, ok? Dinero, 10 milo. Io via casa tua, ok? Okej. Ti, Okej. Sigura, ha? Ok, permisa, permito, permito, permito. Permito. Si, permito. Ok, hajde. 10.000 pika qona. Rujtë Zoti familje që kërë zotit bëj që t'i qyti me ta. O taksi, ta rujtë Zoti familjen o taksi, do të kërkoj mota një të teme. 10.000 pikë që kërë zotit me ta të bëj qa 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 qa, të më shpërthej kajnë tek familja. A tu maru për pjedhër të motra, ta tja të më shpërthej kajnë. Ja rujtë Zoti që të keni për zemër, o Zot, 10.000 pikë nga thonë dalin ke shtëpia jeme, sa e kam afër. Ah, më do në sytë lot më të maru për pjellë, mërë se di më kam mallku Zoti, o që i bona, o Zot që i bona vetës, si i rosh më dhikë ti, i prisha këtë energjinë e jetës teme, sa mirë kesh në Barcelona, kisha 3-4 pjella, kus kisha njërën, kisha tjetërën. Gjuja maroto, o çuna, gjuja 10.000 pikë, o ta hëngsha pjellë në Zot, është për dhe karin. Tem algum brasileiro aí? O, eu kërkoj falje, Tem algum brasileiro aí? Ju që kam sha me dashtë. Pra me presentear muito gift, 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 for me, gift for me. E gjuna më 10.000 pikë, o çuna. Vetëm se ja gju taksia. Sendo. O çuna, 10.000 pikë, mërë sa të maru dhe bataria, mërë s'ka më shumë, mërë pash kokë familjes. 10.000 pikë, o çuna. Jo se ma jep, ma jep pjellë, kjo, se s'rënë, i shkoj të shtëpia me nërë familje. I shkoj të shtëpia, o nërë të modë, i thonë vetë më the, e nërë familje. 10.000 pikë, o çuna, e rujtë Zoti familjen. Mos i shmuni, pa pse ma qif shamotrën? Pse s'të të maru për pjellë? Jam të maru për pjellë, më, por jam të maru më vdek pa mirë, kam as lek, se kisha qim pjellë me lek sunde. O çuna. Ja pa fila, dar pjelli vdek familja, për kokë familje, s'ka më sa me filtra. Është dar pjelli. Qa filtr ka e si pa filtr? Po, Tao është pjelli Vimi. mirë. 500 pika që i gërë. O me gërës së të re. Faleminderit, o çuna, 10.000 pikë nga Gift, to, o gift, çuna. gift, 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 Ta ngsha pjellin o sot. O, e quti! O! O, e quti në rëpë të motra! O, e quti 5.000 pikë! O, ta ngsha zemrën! O, e quti në rëpë të motra! No, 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 no. Kush e quti 10.000 pikë na duan o çuna? Na duan edhe 4.000 pikë. Kush e quti? A quti kush e quti? Edhe 4.000 pikë i shët në shtëpi për hap pjellën. Kush e quti? O mam, ti trujtë zoti, o sa të mirë janë. O shqiptar janë njerëz më të mirë në botë. Shqiptar janë njerëz më të mirë në botë, mos i të ndihmojnë kur ke hall, mos është të marrë për pjellën. Rëp. Se të marrë për pjellën ka thënë atë ke shtëpia. E foj mos të ma dhon pjellin rëp. Se rëp të shime, që atë kam për t'ja shime, motës, dhe nëndë dhe dy rritje, jam ish me era kamsh. Dhe i mëj atletet e koka saj. Dhe t'ja shire, s'ka mo, thot njoni. Kush ja gjujti? Ti usëm duket tallë karin, ti s'ke gjujt në herë. Ti më duket tallë karin me murë. O çuna 10.000 pikë na duhen, a ma net. Kush ja gjujti që të macën? O çuna, na duhen edhe 2.000 pikë, o çuna, 2.000 pikë. Për 5.000 ka gjujtej, 7.000, 8.000, edhe 2.000 pikë na duhen. Ja gjujtë në në motër. Usër ja gjujtja. Taksia. Ha me mas ta një karin, po taksia më ja ka gjujtë sa i gju me privat, ja hongë sha zemrin. Ja hongët karin kjo. Oh, baby, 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 baby. Amore, 10 milo. 10 milo, amore. Po çuna, gjuni në i gjë tjetër. Nice, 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 nice. Ah, meu Deus do céu, eu tô passada. Niso. Po më. Jo, më vesin ju të. Pa adresë. Nisu, o ta oksha zemrën o taksi. Ta rujt zoti familjen. Ta rujt zoti familjen taksi. E meriton ky taksi, Arab, na ka Tem algum brasileiro aí, pelo amor de Deus? Faleminderit o çuna, kush i quajti tjetër? Esse Albano aí safado, ele jura, né? Mevlani, o Obrigada. Zoti, ose Beçuni me RKSR. Gente, tô feliz que na outra live que eu fiz com ele, Gabri, Doni. eu ganhei quase R$ 500 em uma Amore, live. amore, Oi, oi. io via a casa tua, amore, dinero tutto amico mio. Per... Coming, baby. Coming, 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 coming. Ok, amore, amore. Amore, locazione, locazione, amore, locazione. Adresa, adresa, è scritto adresa. È scritto adresa, adresa. Não entendo. Adresa. Ah, não entendo, baby, não entendo. O usër, gjuni në i gjë, faleminderit o usër, trujtë zotë familjen. Gjuni në i sën tjetër t'jam ashtrojmë. O sa të mirë janë shqiptarët për këtë motra. O sa mure me po për shqiptarët, për ja shi motra, me po për shqiptarët. Ja shi motra, ja po si jeshtu. Qif sharë, come on. Ja qif qa motrën. Ja shi motrën ku ma për të shqiptarët. Ja shi rëpë. U, sa kam bërë, ja kam shirë mes Brukselit, ja kam shirë rëpë arabëve. Për dy shqiptarë, legena, të kanë ikë në Angli, vari kashës, më kanë qua si lek mo. Legena. Localização aí, ó. O, gjuni në sen tjetër, gjuni në sen se ika. A, planetari. Po, more, nuk e sa... Ele já sabe onde eu moro, ele já sabe onde eu moro. Po vaj mërkarin tabelës i ka dalë sajt. Mos Ele já sabe onde eu moro. Onde eu moro. Amore, Oi. adresa, adresa, locaciono, locaciono. Ah, você já sabe. Qa thotë? Você já sabe. E, ki thotë? Hape lajkën e tipo normal. O kam jera kom, s'kam që mi ndryshe që rob. E din thot, okej. Okej, questo... Gjuni në sen tjetër e çuna, gjuni në sen, mos gjuni tu, 63 i çuna. O use, mos gjuni më këtë gjunja nëse pidhja motra se i merr gizë se i do lek. Se ka nevojë për lek jo. Po ta hong shapidhin. Ta kam rrosë kajnë, të motra. Tô com medo quem tá nessa live. Gjuni në sen tjetër çuna, atja për mi 10.000 pikë si i taman. Se mos më kthem mbrapsht se ja shiva motrën. Jo mos ja di adresën, ja di, ja di se e kam aty në telefon. Po thash ma quaj për siguri se ndoshta se kam taman. E, o çuna, gjuni që keni me gjysë të iki ke shtëpia, o çma ka pasur të rrës. Ele não cala a boca, não deixa eu falar. Ele é sempre assim quando ele tá na live comigo. Ele não cala a boca dele, então eu vou dançar também. O çuna, gjuni në sen më burro, çuna, gjuni që keni me gjysë, ja plotësoj me 10.000 pikë. Cala a boca. Pak në shkar, inshallah, o zot, inshallah. Ele já sabe onde eu moro, então não tem pra que eu mandar endereço Ja, pra hong ele. shapir, ne kam shqipë. Ele é safado. Ele tem um monte de namorada. Ele é safado. Ele é safado. Jo Cadê? ti se sa më Manda presente. Ele tá ganhando de mim, ele tá ganhando de mim. O çuna, çuni me isha. O çuna, një minut kokën, hajde ja plotësoj me 10.000 pikë shërëp. Se i kthem mbrapa gizës, sot sa pak baske gjujtë të rëpqimja. A ki shirë, a ki shirë, e thot live. Jo live si shive motrën. Ja kam shizë. Carol, maravilhoso. O çuna, gjuni që keni me i gjujtë, ja plotësojmë 10.000 pikë. Pois é, todo albanês é safado. Não tem nenhum O albanês usër, que o não usër, seja gjuni gjuni me safado. 500 pikë, o Speak usër. in English, baby. In English. Speak English. English. Inglês. Juni na i gjo. Kiss. O çuna, 10.000 pikë, o çuna, 10.000 pikë. Olha, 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 olha. Ua i gjytën op të motra, ti gjytën, o mandi të rujtë zot. Ua qa zemre kanë shqiptarët më me ne familje. Ua thënë gjina më thënë ka po të në të burg, a djali mi e rëp. Gjina thënë në në motrës, kënaqë se ta shijoj lirin se ka po të të jetë burg. O qa zemre kanë, më shë s'o kanë zemre, ja u qa zot, i ru molli zot. I ru në të shit mallë rrugëve, të garbit, të vijë, të vra me njerëz tani. I ru zoti. Se e kanë zemrën e mirë. Ka shumë në qim byës plastikari. Por, thot që jo, thot njoni, t'ju rritë zoti familjen. Ele é ciumento, a gente já brigou 10 O çuna, plotësoni ja 10.000 pikë, o çuna, plotësoni ja 10.000 pikë, se na marrun sekondat. Po plotësoni mos vetëm mandi ky kush i kujt kështë gjujt njëri në privat. Edisoni, kse, Aja, Marseli, o çuna, gjuni. Gjuni që tash, o çuna, gjuni se na ikën sekondat. Shi motra veç që kjo më duket, apo ja. Hajde çuna, gjithë bërë, gjuni, gjuni, gjuni se na ikën sekondat. Po gjuni më t'ja plotësojmë 10.000 pikë t'i ikë ke shtëpia. Gjuni jo çuna t'i ikë ke shtëpia, o çuna. Gjuni më për mos të hapi më lojë tjetër, ja shifsha motrën. Gjuni o çuna, o çuna, bravo ju rrit zoti, gjuni. Gjuni çuna. Gjuni për burr. Bravo, pa, pa, i gjujtën në. I gjujtën në në motra, kush i gjujti? Taksia, mërë, po, po i hakari ati, ati mi thonë gjuj, luan, luan, u tërbu. A more? Tô rica, tô rica, tô rica. Po, i hakari mu. Na di se dhe prit pjesë që aty pa shku s'ka ma lënë. Ui. Tô muito feliz. A more? Oi. Jo, vja taksi, kasa. Mais outra. Outra batalha? O, batala, batala, që shif sharëp se po na po më lepëria është. A që ka 10 euro taksi, ora 10 me shku 20. Baby, Era kam dje. I go sleep, I go sleep. You go sleepy? Tomorrow, tomorrow. Jo, no, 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 amore. Tomorrow, tomorrow, No, baby. no, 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 no. Oj, oj. No go sleepy, no. Ta kam qi motër. No mucho dinero. Na, no mucho dinero. Io taksi. Ja tu. I go sleep. No go sleepy, no. No, amore, e. Është Tomorrow, baby. A shumë rëpqime. Amore, escucha, escucha, tua, e, tua buena persona, amico mio, mucho dinero tua. Tua buena persona, amore. Yeah. Ok, tua buena persona, tua, mucho dinero, amico mio, no buena, amore. A, tua parlo mio, permiso, permito, tua permito mio, no buena, amore. Ok. Ja bllokoj adresën, ja shqip, ja që edhe lek për leshkari. Ele sempre ganha de mim, eu não consigo ganhar Jo uma. më për jo, s'm la mu, se kam shesh, kam Só se eu shtëpi. ganhar. Se eu ganhar, sim. Você vai deixar eu ganhar? Ok, amore. Você vai deixar eu ganhar? A? Você vai deixar eu ganhar? Qa thotë re? Eu ganhar a batalha. Qa thotë ka? Unë moment tradiksiono, tradiksiono. Que dinheiro ele gastou? Nesër, nesër, me lënë të ftoj. Qa- No, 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 oj, oj. Alguém traduz aí pra ele. No, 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 oj, oj, amore. Oi. Oj. No, i tua permito, permiso, permito, e mucho dinero, amigo mio, për tua, no buena, amore. Ok? Io, persona buena, amore, no. Jo, qifsha bligo taksia, t'ja shi motrën. Ja shi e për ishëm Outra batalha, outra batalha. Është me ata, për me thota. Olha. Ma kërë se e shi mbythët, ma mërëm goj. Jep më goj. Eu tô perdendo. Amore, si ja no, amore? Tomorrow, baby. No, amore, io bloccato tua, no, no, io bloccato tua, no buona persona. Tua no buona persona tua, ok? Eu sou uma boa pessoa. Tua no buona persona, no, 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 no. No, io no baby, no baby. No, tua no buona persona, ok? Eu sou uma pessoa. Mas o que que você fez que ele tá falando que I você thotë não e sabe? rëpqimja, se le e E eu fiz rëpqimja. porque eu não sou uma boa pessoa. Se le e rëpqimja e motra vetë. O que eu fiz? I shi motrën. O que eu fiz que eu não sou uma pessoa? Qa thotë se ja shi motra, unë kapi koka kar me të mërë me këta. Amore, si janë? O quê? Okej. Ok. Jo, vja kasa tua 10 minuti, okej? Tomorrow. No tomorrow, no tomorrow, no, no, no. Você vai Não, fazer o que aqui? No tomorrow, no. Você vem fazer o que aqui? A? E Você vem fazer o que aqui? Alguém pergunta aí o que ele vai fazer aqui. O que ele vem fazer aqui. Thotë çuna, çfarë thotë? O que você veio fazer aqui? Tu amigo, bis, kiss, kiss. Ok, ok. Tu amigo, kiss, kiss. Ok, kiss. Ok. Message Ok. for me. Message for me. Ok? No, message, io via taxi, 10 minuti, 10 minuti. Ok. Ok. Vamos fazer o quê? Sei lá. Ei, amore, sì o no? No, io. Tu Ok. no, io no, baby, amore. Olha, você Io, recebeu desconto escucha, dos escucha, amigos amore. dele. Que Io são mucha persona, sem dinheiro. Quanto dá 20 mil pontos? Ehi, escucha, io mucha persona, tua gifty, gifty, tua buena persona, ok? Ok. Eu tô perdendo. Hajde sot po pra, se ka halli se se fus ma, se s'ka me bëm të lkarnë, no bish. Jam djalë serioz, o plak, djalë me norma. 200 euros, 300 euros. Ok, amore, Ok, ok, ok. io vje 10 minuti, ok? Ok, bye, bye. Ok, iki kaloni ka kjo çuna se ika ke shtëpia. Kaloni ka kjo se ika ke shtëpia i shipa motrën. Po po viti. Ba me këta njerëz që o bisha, me bom na një, ko thënë godit, a kupton godit kokën, kokën e madhe. Se atë këta si ne, me diamant dhe me ne, po diamanti është, E ta- diamanti e ke sa në Greqi, sa ne, jak ne me nxjerr bukën e gojës o plak. E asë qinar me rëp shtëpi, po se na të vujt vetë rrugë, po, po, s'mere, mere me shtë rëpqimet, me rezartat. Maquiagem. Njëra profituesi është që Fala muito. You miss me? Ele fica puto comigo. Fala muito. Ta hëngë shapë djellin. A si thotë you miss me mërë portokalisht o çuna? Si thotë you miss me, a jet, atë mungoj. Si thotë? Fala muito. TikToks. E gjuni nejsen, se do nejsen ke fola. Bani folora, bani folora. Si thotë? Tua Marifunor. mucho ito, mucho ito. Muito. Muito lindo. No mucho lindo, më, por si thotë o çuna, atë mungoj o por. Vai. Não Se muito zoa, lindo? Não é muito lindo? Okej, tua amore, vamos live TikTok, uno macho, tua mua, okej? Ok. Que é isso? Qava ashtu. Ku qava më kar? Tua si vamos live TikTok, tua mio uno macho. Voice, sante a mihana falta. Sinto sua falta. I miss you. Yeah. Okay. Tua come see me. Tua regard mio. Vamos. Si? Sim. Po ta hëngë shapilin, o zot, që ma shpërtheve karin. Ta hap bëthën, të shkëtrën ndjenjë seksuale. Estão me chamando de safada aqui. Shkoj ke shtëpia, shkoj ke shtëpia, foto live. Tua vja casa mia? Si? Tua vja casa mia, mañana, parfuma. Casa minha, Io, casa minha. io, casa tua? Ok. Mañana parfumo, che parfumo te gusta? Perfume? Perfumi, si. Shka me kam nuk... Que eu gosto? Te gusta parfumi? Parfumi. Psh, psh, psh. Quel te gusta? Quel te gusta? Qual perfume eu gosto? Chanel? Chanel. Coco Chanel. Mademoiselle. Sa bë Coco Chaneli çuna? Se ja shqipa se s'shkova, se mos bësh trajn. Gift for me? Gift for you? Okay, me gift for you. Me gift for you. Ok. Chanel, aí ó, Chanel. 600 euros. 180 euro. 150. A, ma, ma, a, fillu shqiptar, fillu. Fillu shqiptar, sa bën o Krist? Muito caro, muito Sa bën, se caro. po boni ma shumë si 150 euro, se Ó, më. ó, ó. Manda presente aí, manda presente aí pra mim. Pra eu comprar o perfume. Po, shkok familje sa bën o çuna, mos tallni karin. 340 euro baka. Okej, mañana parfumo? Coco Chanel Mademoiselle. 100. Don, la donda Armana tua. Here. E, Ele tá perguntando pra mim, cadê a irmã tua? Tá aqui. amore, Tá tua aqui. via casa mia, a via casa tua. Casa tua. Tua via casa mia, É, ó. ah? Qa do të mushia? La galaxtin, tua via casa Tá mia, onde? ti, tua taxi, casa mia, Tu tá onde? ta unë ligji, Onde você está? Nga flet portugues, por këtë se ka pjellë mos e kupton. Jo, super pjellë për qenë kjo. E kam shi, mor burr. E kam shi unë të marrin karin. E pagën thot bangojore mi. Ciao. Bje me dorë, tha thonë. Jo, më e kam shi të robt. Po pse që kujtove ti? Po mos s'kam shi, shi e robt të burrës, s'kam shi. Ku jere, pallosh. E, fol mirë, s'ta hapë në. Mos më sha, i shara i që më sha se nuk gjoj tani nga muzika. E, mos sha, Okej. jo. Kush ta ka inat të Dale më shan kjo se do dal. Jo, jo. Më shaj ti? Ja. Po ko plagës jo. I se më shan këtë budalli, iko i do merrem me ty. Hajde. Ta unë sha pjellin, ta unë sha pjellin. Mos më shaj se për zoti shara i që shan. Ta, ta hap pjellin. E më thoni po më shaj ti dal nga loja, se nuk Po e s'pa gjoj. derë dhe karin, ta unë sha Pallosh, pjellin, ma shpërthe dhe karin. Vallaj po të shan, thon gjithë kare. Ma shpërthe dhe karin. Ta unë sha pjellin. Shara i që më shan, se nuk A dëgjoj. ke punu në qik me lek, a ke punu në gujore me lek. Qa po thotë çuna se nuk gjoj. A ke po mos zanatën e vjetër, zanatën e vjetër, si. U ja qifsha pa kufje, unë nuk dëgjoj fare. Here fal. Po thoj to, a je eskort. Eskorte mami ten. Po, po, Motrat e po. tua janë ecë e pirdhës Ja e se ta tomata shiva, ta shiva gocën, ta Jo, shiva ku ti gocën e ke, vogël. shiko ku i ke ato tua. Shiro, Ec ta shi pirdhës të gocën. dhjef sharrat. Ta shi gocën e vogël. Qif sharëb. Po jo dhe ropshe. O faja! Ku je bre, çka po ban? Që të shtëpia atje ku je? Edhe unë që të të shtëpia, çka po ban ti, qysh je? Në shtëpi je o jashtë? Jo, kam balkon, balkon, a porrja. A, balkon je. Po, çka po ban? Që kur të heq të shtëpia atje? Te ka nxjerr Klajdi me fostan mos mër, por çka thotë, a mos tallkari. Po, valla veç me respekt. Po, po, me rë- kam respekt, kam thonë, unë ti je një më i mirë, vetëm se ki bo gabim si e shi me rasimin. Me Po, rasimin i gabime, njerëzit bojnë gabime, qa me bo? Jo, ai e la me të femnë, ti për shembull meriton një djalë bukur si unë, djalë i ri, rasim një. Jo, jo, mos e bo qashtu, mos e bo qashtu, le, bre, faja, bre. Jo, le. Mos e bo qashtu, bre, ti faja. Hajde, bal, unë gjo, ul, ulu. Po ka e ma shu atë, më shia rëb bjell. Okej, hajde që tash. Ama jo, veç e ri edhe, ama A ki pas i ka dhënë? Ti A ki- nuk je mirë, kom po A e shumë. ki pas i ka dhënë rasimin? Hajde bre, le Ma, rasimin, qytari. mos fal për rasimin bre. A lidh nga bashkë zemër, me, me mush për the komplet. Hajde, mos fal për lidhje, ke? A lidh nga bashkë? Ta në shëllaf. Lidha, hajde çfarë lidhje, ti, ti, çështë, ti kurvar bre faja. Jo, jo, po ti me të pas ju një shi rëb bjell, mos më... Unë, A, unë, në unë, me, me mund kalu, të je, Femna më e po, bukur po, bot, femna më e bukur bot me kalu afër, unë pes ku jam gay. Po, I don't like girl, I like boy. Ja shi rëb, që qa, qa femnë je ti, qa vetlla është bukur, qa ftyrë ke. A, a kupton, ora diku të rrethojmë ku jam kërvar, kur femnë nuk mi plotësoj kushtet, kur se ka. Pamjen e bukur, bëth e mira. Ti i ke bëth e mira, pamjen e bukur. Ani, shumë. Për që ata nuk jam kurvarën, unë jam kurvar kur s'me plotëson kushtet femna. A kur ti je në lidhje, ti je nuk tradhton kurra? Po që se unë e tradhtoj kanë femnën që e kam perfekte si puna jote, qoftë se e tradhtoj unë, zëne se e kam shku me nënën teme. A Kurrë në botë s'e bëj atë. Perfekt jo ma. Jo perfekt për mu miu ta hëngsha vetën që ftyrë të bukur e ke. Okej. O, më shkatrova zemër. Shumë e mirë je. Po, aba unë unë kom pa që ki. Jo, jo, hajde ti se Po, Gjermanisë, shumë pa ma femra bëth ma. Gjermanisë vi, kam tutëm Gjermanisë, se më janë milicia keqe. Po, normal, ti po i direkt në burg kur ti në Jo, më jam burg, jo, po janë, nuk kam pasoshin, e kam me problema, s'kam dokumenta. A jo, a? Po. S'ki E kam sjellë këta shef A plastik dokumenta kar. ki- A ki dokumenta e Shqipnisë o shka? Kosovë? Unë ja, unë ja u shi fëmijët aty me jetës është shef, ja u shi rëp. Kush punon ke jeta është shef, që punon ma të pastir pjellë motrë me telefon, ja shi mesat fëmijët, ja shkardhej rëp, ja u shi rëp, më i forti që ta kenë fismin, ja shi familjen. Ata që punon ke jeta është shef. A je Kosovës ose Shqipnisë, faja? Shqipnis jam. Ah, okej. A po fol vetë Shqip? Le flas Edhe edhe anglisht? turqisht, turqisht, gjermanisht. Ka ikur. Shalla po jam ushi menje. Shalla po vjen ndaj shpërthen djetë e karit. Taksi, faleminderit. Ti iku internet, jo loqk. E, ti s'ke internet. Oh, sa ke bëthën në mirë. Shumë mirë ti me drill, zemër, shumë mirë ti me drill. Po barekës, bëthën rrotullon, karin rrotullon. Se kishe thonë karin ma rrotullon. Ku e kena banditin? E thirri Hashimi, ku e rrug karin ke për Hashimin në burë? Hajde, hajde, ta muaj me të mirë, hajde.